Të dashur miq të Radios Sibilat e Veriut, mirë se erdhët edhe sonte në valët tona, ku fjala dhe muzika shqiptare bashkohen për të sjellë emocione, kujtime dhe reflektime me vlerë. Një përshëndetje e veçantë shkon për ju dëgjues të dashur që na qëndroni pranë me dashurinë dhe përkushtimin tuaj ndaj kulturës shqiptare. Një përshëndetje plot mirënjohje gjithashtu për bashkautorën e këtij emisioni, zonjën Prenda Sejdia, një zë i njohur dhe i respektuar për kontributin e saj në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë sonë kulturore. Zonja Prenda, mirëmbrëma, mirë se vini në emision. Mirëmbrëma zoti Gzim. Mirë se ju gjem. Mirëmbrëma të nderuar dëgjues të Radio Sibilat e Veriut. Është vërtet kënaqësi të jemi me ju sonte për të transmetuar gjithçka nga kultura ose gjithçka nga shpirti ynë për kulturën. Një element shumë i rëndësishëm të identitetit tonë kombëtar, i cili na ka shoqëruar ndër shekuj e jemi të detyruar të përcojmë përmes zërit tonë e brezat civil. Faleminderit zonja Prenda. Dëgjues të nderuar, sot ju ftojmë të ndalemi së bashku për të trajtuar një temë me peshë të veçantë. Trashëgimia jonë kulturore dhe muzikore është shumë thjesht në kujtesën e së kaluarës, ajo është gjallëria e shpirtit tonë si komb, nga këngët polifonike deri tek vallet epike, nga instrumentet popullore tek veshjet tradicionale. Kjo trashëgimi është një pasuri e rrallë që na dallon dhe na bashkon e na bën krenar neve. Në këtë emision do të sjellim zëra mendime dhe ndjesi mbi mënyrat se si mund duhet ta ruajmë këtë pasuri, si ta bëjmë të njohur për brezat e rinj dhe si ta promovojmë me dinjitet në arenën ndërkombëtare. Qëndroni me ne për një udhtim të bukur mes historisë, muzikës dhe shpirtit shqiptar. Pra, siç e tham, tema është rëndësia e ruajtjes dhe promovimit të trashëgimisë kulturore muzikore shqiptare si pjesë e çmuar e identitetit tonë kombëtar. Rëndësia e ruajtjes dhe promovimit të trashëgimisë kulturore muzikore shqiptare si pjesë e vyer e identitetit kombëtar. Për kufizimi i rëndësisë, trashëgimia kulturore dhe muzikore nuk janë thjesht kujtime historike, por themeli i identitetit kolektiv. Teza kryesore e emisionit të sonte është ruajtja dhe promovimi i kësaj trashëgimie është thelbësore për mbijetesën dhe pasurimin shpirtëror të kombit shqiptar në kontekstin globalizues. Zonja Prenda? Trashëgimia si shtyllë e identitetit kombëtar, lidhja historike. Muzika dhe kultura reflektojnë historinë, betejat, ndjenjat dhe filozofinë jetësore të një populli. Këngët, rritet, veshjet dhe instrumentet, për shembull lahuta, çifteria, shërbejnë si dëshmi pastryeshmërisë tonë kombëtare, vazhdimësia dhe përkatësia. Trashëgimia krijon një urë mes brezave. Ajo i siguron të rinjt një ndjenjë të fortë përkatësie dhe rrënje, duke shërbyer si marka e identitetit tonë në skenën botërore. Miq të nderuar, në fillim pra neve do të bëjmë një përmbledhje dhe më vonë do të flasim veç për temat që i kemi ndarë për emisionin e sonte. Pasuria dhe diversiteti janë shembuj konkret pra. Polizëri i Jugut ISO në UNESCO. Kjo është edhe një vlerë unike botërore, shembull i vlerësimit ndërkombëtar që tregon thellësinë artistike. Muzika e eposit, këngët e kreshnikëve, dëshmi e heroizmit, kodit moral dhe kulturës malore, ritmet dhe vallet, për shembull vallja e Shpatës, vallja e Rrugovës e tjerë që pasqyrojnë diversitetin krajinor, veri jug, Kosovë, Qamri, Malsi,
dhe vilajetin e Kombit. Rëndësia edukative dhe sociale. Edukimi kulturor, përfshirja e trashëgimisë në kurrikula shkollore ndihmon në formimin e një qytetar të fatishëm për vlerat e veta. Harmonia sociale është ruajtja e traditave të ndryshme rajonale, feston bashkëtesën dhe unitetin brenda diversitetit shqiptar. O zoti Gzim? Faleminderit. Promovimi si mjet i diplomacisë kulturore dhe turizmit, ambasador i Kombit pra. Ekspozimi i muzikës dhe artit jashtë vendit, siç janë festivalet, koncertet, është forma më e mirë e diplomacisë. Ajo thyen stereotipet dhe shfaq Shqipërinë, Kosovën si një vend me histori të lashtë dhe kulturë të pasur. Një generator ekonomik, ruajtja e qendrave historike, festivaleve tradicionale dhe punimeve artizanale ushqen turizmin kulturor dhe zhvillimin ekonomik lokal. Sfidat dhe masat e nevojshme që duhet i ndërmarrin. Është globalizimi, si asimilizmi, komercializmi i tepërt, braktisja e instrumenteve, riteve tradicionale nga të rinjët e tjerë. Masat që duhet të ndërmerren, inventarizimi dhe digitalizimi, krijimi i arkivave kombëtare të plota, mbështetja institucionale, financimi i instituteve, muzeve dhe shkollave të artit tradicional. Inkurajimi i krijimtarisë së re, nxitja e artistëve që të bëjnë përzierje moderne me bazë tradicionale, duke i mbajtur gjallë vlerat. Ruajtja e trashëgimisë kulturore dhe muzikore është një akt avzetarie dhe një detyrë ndaj të ardhmes. Kjo pasuri na bën unik dhe të respektuar në arenën ndërkombëtare. Trashëgimia është shpirti i Kombit. Të kujdesesh për të, do të thotë të kujdesesh për vetveten. Po zoti Gzim? Tani po hym në tema dhe në zhvillimin e tyre për të prezantuar më të zgjeruar ato çfarë do t'i themi në emisionin e sotëm për kulturën. Rëndësia e ruajtjes dhe promovimit trashëgimisë kulturore muzikore shqiptare si një pjesë e vyer e identitetit ton kombëtar. Trashëgimia kulturore dhe muzikore shqiptare përfaqëson një pasuri të paqëmuar, nuk kufizohet vetëm në kaluarën, por shtrihet në përditshmërinë dhe në të ardhmen e kombit tonë. Ajo nuk është thjesht një koleksion zakonesh, këngësh apo veprash artistike që ruan muze apo arkiva, por është vetë gjuha në cilën shprehet dhe ndërtohet identiteti ynë kombëtar. Kjo trashëgimi përmbledh historinë, ndjeshmërinë shpirtërore, vlerat morale dhe mënyrën e të jetuarit të shqiptarëve ndër shekuj. Në këtë kontekst, ruajtja dhe promovimi i trashëgimisë kulturore e muzikore shqiptare nuk është një detyrë thjesht e ruajtjes, por një proces aktiv të forcimit të vetdijes kombëtare dhe transmetimit të këtij identiteti tek brezat e rinj. Por një botë gjithnjëme e globalizuar ku kultura lokale shpesh rrezikon të zbehet përballë ndikimeve të huaja. Mbrojtja dhe përqimi i trashëgimisë sonë kulturore bëhet një akt qëndrese në vetë identifikim. Nëse dëshironi mund të vazhdojmë me zhvillimin e pjesëve tjera, por neve do të flasim fillimisht për trashëgiminë si shtyllë e identitetit kombëtar, për cilën do të na flet zonja. Faleminderit zoti Gzim. Trashëgimia si shtyllë e identitetit kombëtar. Trashëgimia kulturore dhe muzikore shqiptare përfaqëson një pasuri të pashtershme që shkon përtej objekteve fizike apo veprave artistike. Ajo është një formë e gjallë e kujtesës kolektive dhe një burr themeli në ndërtimin e identitetit tonë kombëtar. Nëpërmjet saj ne nuk mësojmë vetëm se kush kemi qenë, por dhe ku qëndrojmë sot dhe ku duam të shkojmë si popull. Lidhja historike. Historia e një kombi nuk shkruhet vetëm në libra, por jeton dhe transmetohet në formën më të ndjeshme për njeriu, në kulturë dhe muzikë. Muzika tradicionale shqiptare është një pasqyrë e gjallë e jetës së popullit tonë dhe është e ngarkuar me ndjenja, tregime historike, dashuri, vuajtje dhe shpresë. Këngët epike si ato të kreshnikëve të shoqëruara nga Lahuta janë dëshmi e një kulture që është të formuar në ndrysni të vazhdueshme, por që kurrë nuk u shua.
lahuta dhe çifteria. Dy nga instrumentet më karakteristike shqiptare nuk janë vetëm vegla muzikore, ato janë simbolet një qëndrese dhe krenarie të pashoqe. Rritet tradicionale si dasmat, gëzimet apo mortet, të shoqëruara nga këngë valle popullore, përbëjnë një rrëfim të vazhdueshëm në botë kuptimit shqiptar në lidhje së ngushtë me natyrën, tokën dhe nderin familjar. Gjithashtu, veshjet tradicionale të krahinave të ndryshme të Shqipërisë nuk janë thjesht kostumet folklorike, por bartëse të historisë, statusit shoqëror dhe estetikës së kohës. Secila detaj, ngjyrat, qëndismat, simbolet, flet për mënyrën se si shqiptarët e kanë perceptuar botën dhe vetveten. Vazhdimësia dhe përkatësia. Trashëgimia kulturore nuk ka vlerë të plotë nëse mbetet vetëm në të kaluarën, ajo fiton kuptim të vërtet kur trashëgohet nga brezi në brez, duke ruajtur vazhdimësinë e identitetit kombëtar. Të trashëgimia është ura që lidh gjysherit tanë në nipërit dhe mbesat e tyre, duke u dhënë të linjave jo vetëm njohuri, por edhe ndjenjën se i përkasin diçkaje më të madhe se vetja e tyre. Në kohën e sotme, të rinj të rrezikojnë të humbasin kontaktin me rënjët për shkak të ndikimeve të huaja dhe ritmit të shpejtë të jetës moderne. Ruajtja e trashëgimisë bëhet një mjet edukimi dhe ndërgjegjësimi. Ajo u ofron atyre një identitet të qartë dhe krenari për përkatësinë e tyre, duke forcuar ndjenjën e bashkësisë dhe respektit për traditën. Për më tepër, në një botë të globalizuar, trashëgimia kulturore dhe muzikore shqiptare shërben si karta jone e identitetit në arenën ndërkombëtare. Ajo na dallon si kombë dhe na jep një zot të veçantë mes shumë kulturave të tjera. Kjo është arsyeja pse festivale si ai Gjirokastrës apo përpjekjet për të futur isopolofoninë shqiptare në UNESCO janë jo vetëm manifestime kulturore, por akte identifikimi dhe diplomacie kulturore. Përfundimi i përkohshëm, trashëgimia kulturore dhe muzikore shqiptare është më shumë se një kujtim i kaluarës. Ajo është një forcë e gjallë që formeson të tashmen e ndihmon në ndërtimin e së ardhmes. Duke ruajtur e promovuar atë, e ruajmë vetveten. Nëse humbim lidhjen me këto rrënjë, rrezikojmë të humbim edhe vetë identitetin tonë si kombë. Prandaj, është detyrë e çdo brezi, veçanërisht e të rinjve, të njohin, vlerësojnë dhe përqojnë këtë trashëgimi me krenari dhe përgjegjësi. Nëse dëshiron, mund të vazhdojmë në pjesën tjetër të temës si roli i institucioneve dhe shkollës në ruajtjen e trashëgimisë. Shembull nga muzika folklore dhe ndikimi në artin modern shqiptar, ose në përfundim i plot dhe reflektues i gjithë temës. Faleminderit zonja Brenda. Tani kalojmë në pjesën tjetër të pasurisë dhe diversitetit të trashëgimisë kulturore dhe muzikore shqiptare. Trashëgimia muzikore dhe kulturore shqiptare quhet jo vetëm për vlerën e saj historike e shpirtërore, por për shumëllojshmërinë e formave që ajo merr sipas trevave, mënyrës së jetesës dhe historisë së krajinave të ndryshme. Ky diversitet gjeografik dhe stilistik i jep kulturës sonë një pasuri të jashtëzakonshme që rrallë gjendet në hapësirat kaq të vogla gjeografike si Shqipëria dhe trojet shqiptare në përgjithësi. Polifonia e Jugut, trashëgimi botërore me vlerë unike. Një nga manifestimet më të thella dhe më të veçanta të trashëgimisë sonë muzikore është polifonia e Jugut, veçanërisht ajo e Lavërisë dhe Toskërisë. Kjo formë muzikore karakterizohet nga shumëzëri, polizëri dhe harmonia e zërave njerëzor që ndërthuren me njëri tjetrin në mënyrë të natyrshme dhe emocionale. Në vitin 2005, UNESCO e shpalli polifoninë shqiptare si kryevepër të trashëgimisë gojore dhe jo materiale të njerëzimit. Ky është një vlerësim i jashtëzakonshëm që tregon se polifonia shqiptare nuk është thjesht një pasuri kombëtare, por një kontribut në trashëgiminë kulturore botërore. Polifonia shqiptare shpreh jo vetëm mjeshtrinë vokale, por edhe ndjeshmërinë shpirtërore, përvojat historike dhe filozofinë e jetës në trevat e Jugut. Këngët e saj shpesh janë ngarkuara me emocione të fuqishme
që nga këngët e dashurisë ato të mërgimit e deri tek vajet për të rënët apo këngët e dasmës. Muzika e posit, zëri i malësisë dhe heroizmit kombëtar. Në trevat veriore të Shqipërisë dhe në Kosovë, një tjetër pasuri e jashtëzakonshme është eposi i kreshnikëve, i cili ruhet transmetohet brez pas brezi përmes këngëve epike të shoqëruar nga lauta, një instrument i lashtë që përfaqëson shpirtin luftarak dhe historinë heroike të shqiptarëve. Këngët kreshnike tregojnë për figura mitike si Muj dhe Alili, që përfaqësojnë virtyte si besim, trimëri, ndershmëri dhe sakrifica për atë dheu. Këto këngë janë më të shumta se sa rrëfima, ato janë një formë e edukimit moral dhe një mënyrë për të ruajtur kujtesën historike e kolektive. Kultura epike shqiptare është një dëshmi e fuqishme e qëndresës së popullit shqiptar në përballje me pushtime dhe sfida të ndryshme. Ajo përçon një filozofi jetësore ku nderi, fjala e dhënë dhe identiteti janë më të rëndësishme se jeta vet. Ritmet dhe vallet, gjuhë e trupit që flet për njësinë në diversitet. Vallet shqiptare janë një tjetër element, shpesh të shoqëruar me ato iso dhe nga këngë të gjata që tregojnë ngjarje historike apo momente jetësore. Po ashtu vlen të përmendet se çdo krajinë shqiptare, nga Qamëria deri në Malsinë e Madhe, nga Kosova në Tibër e deri në Ulqin, ka vallet, muzikën, kostumet dhe mënyrat e veta të shprehurit, duke dëshmuar një mozaik të jashtëzakonshëm kulturor të bashkuar përmes gjuhës dhe ndjenjes së përkatësisë kombëtare. Përmbyllja e pjesës. Kjo pasuri dhe shumëllojshmëria e formave muzikore kulturore shqiptare është një dëshmi e gjallë e fuqisë krijuese të popullit tonë dhe të vitalitetit të identitetit kombëtar. Ajo tregon se pavarësisht dallimeve krajnore, shqiptarët ndajnë një ndjenjë të përbashkët kulturore historike. Kjo shumëllojshmëri nuk na ndan, përkundrazi na pasuron dhe na bën unik në hartën kulturore botërore. Përmes polifonisë epikës kreshnike dhe valleve tradicionale, ne nuk ruajmë vetëm kujtimet, ne ushqejmë shpirtin kombëtar dhe e paraqesim veten me dinjitet dhe krenari në sytë e botës. Po, zonja Prenda? Kalojmë në pjesën tjetër, pra në temë. Rëndësia edukative dhe sociale e trashëgimisë kulturore dhe muzikore shqiptare. Kuptojmë thellësisht rrënjët e tyre kulturore. Nëpërmjet njohjes me këngët popullore, instrumentet tradicionale, vallet, kostumet dhe zakonet e ndryshme. Fëmijët dhe të rinjt fitojnë jo vetëm njohuri, por edhe kjo edukat kulturore ndihmon në formimin e qytetarëve të vetëdijshëm për historinë dhe vlerat e tyre. Qaftë për të dalluar e vlerësuar pasuritë shpirtërore të vendit të tyre në një botë gjithnjë e më të globalizuar. Në shembull konkret përfshijmë organizimin e festave kulturore në shkolla ku nxënësit interpretojnë këngë e valle tradicionale. Fushata edukative që promovojnë instrumentet tradicionale si lahuta apo fylli. Bashkëpunimi me artistë popullor dhe ansamble folklorike që ndihmon në afrim të brezave të rinj me artin e trashëguar. Harmonia sociale, bashkimi përmes diversitetit, trashëgimia kulturore shqiptare është një mozaik i pasur që përfshin tradita, zakone dhe forma artistike të ndryshme sipas krahimave. Ajo nuk duhet parë si një ndalje, por si një pasuri e përbashkët që forcon unitetin nëpërmjet dallimeve. Ruajtja dhe promovimi i traditave lokale, si për shembull këngët polifonike në jug, vallet e shpatave në veri, këngët e mërgimit në Kosovë apo rritë shqame, ndihmojnë në kultivimin e respektit reciprok mes komuniteteve dhe në zhvillimin e një identiteti të përbashkët kombëtar që nuk mohon ndryshimet, por i përfshin ato. Kjo ka një ndikim të drejtë për drejtë në përforcimin e dialogut ndërkrahinor dhe ndëretnik, veçanërisht në treva me bashkëjetesë kulturore. Nxitjen e tolerancës dhe mirëkuptimit edukuar se çdo krahin kontribon në pasurinë e përbashkët, promovimin e vlerave universale përmes vlerave lokale, duke e bërë kulturën shqiptare të denjë për vëmendjen ndërkombëtare.
Një rast i tillë është Festivali Folklorik i Gjirokastrës, ku grupet artistike nga të gjitha trevat shqiptare interpretojnë traditat e tyre unike në një atmosferë bashkimie dhe krenarie të përbashkët. Në thelb, trashëgimia kulturore dhe muzikore shqiptare ka një funksion të dyfisht, edukativ dhe shoqëror. Ajo është një mjet formimi për qytetarin dhe një mjet bashkimi për komunitetin. Në një kohë kur ndikimet e jashtme e teknologjia mund të krijojnë shkëputje nga rrënjët, rikthimi e mbështetja te trashëgimia jonë kulturore është një strategji për të ruajtur kohezionin shoqëror dhe për të ndërtuar një shoqëri më të vetëdijshme, më tolerante dhe më të bashkuar. Prandaj, është thelbësore që edukimi kulturor të mos shihet si luks, por si nevojë kombëtare dhe që trashëgimia të mos konsiderohet vetëm e së kaluarës, por si një mjet i së ardhmes për ndërtimin e një shoqërie me vetbesim, dinjitet dhe harmoni të brendshme. Po, zoti Gzim? Faleminderit zonja Pranda, nuk e di nëse po dëgjohemi mirë apo kemi konfirmime nga miqat. Do të kisha dëshirë ta dija nëse zëri ynë po dëgjohet bukur. Jam shumë kurioz në këtë pikë. Por neve do të vazhdojmë me temën e radhës. Pra, siç kemi promovimi si mjeti i diplomacisë kulturore dhe turizmit. Trashëgimia kulturore dhe muzikore shqiptare, përveç se një pasuri shpirtërore identitare, përfaqëson edhe një aset të fuqishëm në arenën ndërkombëtare, një mënyrë të butë por efektive për të ndikuar, për të komunikuar dhe për të krijuar ura mes kombëve. Në një kohë kur diplomacia tradicionale po zaventësohet gjithnjë më shumë nga diplomacia e butë, soft diplomaci si quhet, kultura dhe arti shërben si ambasadorët më të suksesshëm të një vendi. Për më tepër ato kanë potencial të madh ekonomik, duke ndihmuar një zhvillim në turizmin kulturor dhe në gjallërimin e komuniteteve lokale. Ambasadori i kombit apo diplomacia kulturore në veprim. Muzika, arti dhe traditat janë format e komunikimit që ka përcjell gjuhën, kufijtë, politikën dhe paragjykimet. Kur një këngë polifonike interpretohet në një festival ndërkombëtar apo një ansambël popullor shqiptar performon në një skenë europiane, mesazhi që përcillet është shumë më i fuqishëm se çdo deklaratë politike, e ky është një popull me rrënje të thella, me shpirtin artistik dhe me histori të pasur. Festivalet ndërkombëtare, panairet kulturore, koncertet folklorike apo ekspozitat artizanale, të gjitha këto janë forma të diplomacisë kulturore që thyen stereotipet e vjetra për Shqipërinë dhe Kosovën si vende të prapambetura apo të izoluara, prezantojnë një imazh të ri, autentik dhe pozitiv, duke ndërtuar aspekte dhe kuriozitet ndaj popullit shqiptar. Ndihmojnë në rritjen dhe ndikimin kulturor dhe politik, pa përdorur forcë apo presion. Shembuj të tillë përfshin pjesëmarrja e artistëve shqiptar në festivalet si Europalia Vomex apo Bienalja e Venecias, përfshin polifoninë në UNESCO, që vetëm e ruan, por e bën të ruaj për botën. Përdorimi i figurave artistike si ambasador kulturor, si Inva Mula, Rita Ora, Ermonela, Yahu Dua Lipa e tjerë, që kanë kontribuar në suksesin ndërkombëtar si këngëtare me origjinë pra shqiptare. Në këtë mënyrë, promovimi i kulturës nuk është vetëm një akt artistik, por një strategji diplomatike e nivelit të lartë që përfiton nga fuqia e butë për të ndihmuar pozitivisht në imazhin dhe pozicionin e një vendi në botë. Motor ekonomik është turizmi kulturor dhe zhvillimi. Më falni sepse duhet të përcjellim edhe teknikën, nga një herë dhe ekranet tona dhe nxihen kohë pas kohe, dhe sigurisht se ne duhet të merremi edhe me teknikën. Përveç ndikimit diplomatik, trashëgimia kulturore ka një vlerë të konsiderueshme ekonomike, veçanërisht në fushën e turizmit. Turistët sot nuk udhtojnë më vetëm për të parë peizazhe, ata kërkojnë përvojë, autenticitet, kulturë. Dhe pikërisht këtu Shqipëria dhe trevat shqiptare ofrojnë një thesar të pashfrytzuar mirë. Turizmi kulturor përfshin
Vizita në qytetet historike si Gjirokastra, Berati, Prizren apo Shkodra, pjesëmarrje në festivale tradicionale si Festivali i Gjirokastrës, Logu i Bjeshkve, Dita e Verës në Elbasan e tjerë. Vjenjen e produkteve artizanale lokale, që nga qëndismat, punimet me dru apo gur e deri te instrumentet muzikore tradicionale si lauta dhe qiftelia. Përvojat autentike në rritet dhe zakonet tradicionale, dasmat, vallet, gatimet, mikpritja shqiptare e tjerë. Ky lloj turizmi gjeneron të ardhmen direkte për komunitetin ton lokal, duke i kthyer ato në pjesë aktive në zhvillim. Krijon vende pune të qëndrueshme, sidomos për gra dhe të rinj në zonat rurale. Nxit ruajtjen e trashëgimisë, pasi ajo bëhet burim jetese dhe krenarie. Për shembull, kthimi i Gjirokastrës në një destinacion të rëndësishëm kulturor dhe turistik ka ndihmuar në rigjallërimin ekonomik të qytetit, ndërkohë që ka nxitur ruajtjen e objekteve dhe traditave lokale. Përmbyllja e pjesës. Promovimi i trashëgimisë kulturore dhe muzikore shqiptare është më shumë se një veprim simbolik, është një investim strategjik i identitetit ekonomik dhe imazhit kombëtar të kombit tonë. Nëpërmjet artit dhe kulturës, ne mund t'i tregojmë botës se kush jemi në vërtet, një popull me histori të lashtë dhe me shpirt krijues dhe me dëshirë për të integruar pa humbur rënjet tona. Ndërkohë, duke u kthyer këtë trashëgimi në një burim të qëndrueshëm ekonomik, ne sigurojmë që ajo mos mbetet e ngujuar në muzeje apo libra, por të vazhdojë të jetojë në përditshmërinë e njerëzve, në këngë që këndohen, në vallet që luhen dhe në mikpritjet që ofrohen. Ne prenda. Faleminderit. Pitat dhe masat e nevojshme për ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe muzikore shqiptare. Trashëgimia kulturore dhe muzikore shqiptare, me gjithë pasurinë dhe rëndësinë e saj për identitetin kombëtar, po përballet me sfida të mëdha në kohët moderne. Nëse nuk merren masa të qëndrueshme dhe të mirë koordinuara, rrezikohet që shumë elemente të kësaj trashëgimie të humbasin përgjithmonë. Duke shkëputur një hall kyçe nga zinxhiri i kujtesës kombëtare. Sfidat kryesore, globalizmi dhe asimilimi kulturor. Epoka e globalizmit, me gjithë se sjell përfitime në komunikim dhe zhvillimin ekonomik, ka dhe një anë tjetër të errët, zbedhjen e identiteteve lokale dhe uniformizimin kulturor. Të gjithë të rinjë shqiptarë të ekspozuar vazhdimisht ndaj kulturave të huaja përmes rrjeteve sociale, muzikës komerciale dhe mediave ndërkombëtare, shpesh shfaqin një mungesë interesi për traditën tonë të bukur kombëtare. Muzika tradicionale zëvendësohet nga ritmet moderne, veshjet kombëtare kanë të vjetruara, ndërsa instrumentet si lauta, fylli apo dajreja humbasin terren përballë teknologjisë digjitale. Komercializmi i tepërt, shtrembrimi i traditave në përpjekje për t'i dhënë kulturës vend në trekun modern, ndonjëherë ndodh që vlerat tradicionale të banalizohen apo të kthehen në produkte për shitje. Duke humbur rëndësinë e tyre shpirtërore historike. Shpesh në festivale apo evente publike, vallet dhe këngët paraqiten në mënyrë sipërfaqësore, pa kontekst, vetëm për spektakël. Po kështu, disa rrite të shenjta si ato mortore apo të dasmave shndërrohen në shfaqje të zbrazura, të humbur kuptimin e tyre simbolik. Braktisja nga brezat e ri. Një ndër sfidat më të mëdha është mos interesimi brezave të ri për të përfshirë në ruajtjen e trashëgimisë sonë kulturore. Shumë të rinj e konsiderojnë këtë trashëgimi si të vjetruar apo të panevojshme për të ardhmen e tyre. Për pasojë, gjithnjë më pak të rinj mësojnë instrumentet tradicionale, këndojnë këngë popullore ose marrin pjesë aktive në ngjarje kulturore tradicionale. Masat e nevojshme për ruajtje dhe rindërtim kulturor. Përballë këtyre sfidave, nevojiten masat menjëhershme, strukturuara dhe të koordinuara.
të përfshin shtetin, shkollën, median, komunitetin dhe individin. Përfshirja e trashëgimisë në arsimin formal dhe jo formal duhet të një riorganizim i kurrikulave shkollore, ku muzika dhe kultura tradicionale shqiptare të zënë vend të rëndësishëm që mund të realizohet përmes lëndëve të posaçme në folklorin shqiptar, mësimeve praktike për instrumentet dhe vallet popullore, projekteve që nxisin nxënësit të intervistojnë moshuarit për ruajtjen e traditave gojore. Mbështetja institucionale për artistët dhe artizanët. Shteti dhe institucionet kulturore duhet të subvencionojnë artistët popullor që janë bartës të traditës së gjatë. Krijojnë qendra kulturore rajonale ku të rinjtë të mësojnë nga mjeshtrit artin e vjetër. Atojnë politika për mbrojtjen e litoretriteve, këngëve dhe instrumenteve tradicionale si pasuri kombëtare. Përdorimi i teknologjisë për ruajtje dhe promovim. Teknologjia shëndetësore për mund të bëhet aleate në ruajtjen e trashëgimisë. Kjo mund të bëhet përmes krijimit të arkivave digjitale të muzikës dhe riteve shqiptare, platformave online me përmbajtje edukative dhe kulturore, video, intervista, dokumentar, aplikacioneve mobile që u mësojnë të rinjve vallet dhe instrumentet tradicionale në mënyrë argëtuese. Aktivizimi i festivaleve dhe nxitja e pjesëmarrjes aktive, festivale si ai i Gjirokastërës, Lugujbjeshkve ose evente të tjera të ngjashme, duhet marrin mbështetje financiare dhe organizative të qëndrueshme. Krijojnë hap aktiv për përfshirjen e fëmijëve dhe fëmijëve. Bëhen platforma të vërteta edukimi, jo vetëm shfaqje, ndërgjegjësimi publik dhe roli mediave. Duhet një fushatë e vazhdueshme ndërgjegjësimi që t'u tregojnë qytetarëve, sidomos të rinjve, se ruajtja e trashëgimisë nuk është prapambetje, por krenari dhe mençuri kombëtare. Kultura tradicionale është baza e identitetit dhe rezistencës sonë historike, jo diçka që duhet harruar, por të qenë modern. Ruajtja e trashëgimisë kulturore dhe muzikore shqiptare është një sfidë e madhe e kohrave moderne, por jo një mision i pamundur. Duke kuptuar rreziqet dhe duke vepruar me përgjegjësi e kreativitet, mund të sigurojmë se kjo pasuri e çmuar të mos mbetet vetëm kujtim, por të vazhdojë të frymëzojë brezat e ardhshëm. Kultura jonë është një pasqyrë e shpirtit kombëtar, nëse ajo zbehet, zbehemi edhe ne si kom. Po zoti Gzim? Faleminderit zonja Prenda, sigurisht se duhen edhe masa që kjo kulturë, kjo trashëgimni kulturore dhe muzikore shqiptare të ruhet, dhe ne kemi pikërisht për këtë çështje kemi temën masat për ruajtjen dhe ringjalljen e trashëgimisë kulturore dhe muzikore shqiptare. Përballë sfidave të shumta që rrezikojnë trashëgiminë tonë kulturore, muzikore, është thelbësore të ndërmerren masat ekonomike të mirë organizuar dhe me vizion afatgjatë. Këto masa duhet synojnë jo vetëm ruajtjen e së huarës, por edhe rigjallërimin e saj në të tashmen dhe integrimin në të ardhmen. Kultura nuk është e ngrirë, ajo është e gjallë dhe e aftë të përshtatet nëse trajtohet me kujdes dhe shuri. Inventarizimi dhe digitalizimi, hapi i parë drejt ruajtjes së qëndrueshme. Një nga masat më të rëndësishme është krijimi i një arkive kombëtare të plotë, të standardizuar dhe të aksesueshme, ku të regjistrohen këngët tradicionale të çdo krajine, instrumentet muzikore me përshkrime dhe video praktike, ritet dhe zakonet, vallet dhe veshjet karakteristike, legjendat, rrëfenjat dhe format të tjera të trashëgimisë gojore. Kjo arkiv duhet të jetë digitalizuar në mënyrë që jetë e ruajtur për brezat e të ardhshëm pa rrezik humbjeje, të përdoret nga studiues, mësues, artist dhe të rinje për qëllime edukative, kërkimore dhe krijuese. Të jetë e qasshme dhe ndërkombëtarisht duke promovuar kulturën shqiptare në mënyrë moderne.
Institucionet si qendrat studimore albanologjike dhe Akademitë e Shkencave, Radio Televizioni Shqiptar dhe arkivat e shtetit duhet të luajnë rol kyç në këtë proces, në bashkëpunim me komunitetin lokal dhe artizanët që janë bartës të drejtë për drejtë të kulturës. Mbështetja institucionale, një investim në rënjet dhe në të ardhmen. Trashëgimia kulturore dhe muzikore nuk mund të ruhet me vullnet individual. Ajo kërkon përfshirje të drejtë për drejtë të shtetit dhe të institucioneve publike përmes financimit të institucioneve të studimeve folklorike dhe etnografike që merren me ulëmtimin, dokumentimin dhe publikimin e materialeve tradicionale. Rekonstruksionit dhe modernizimit të muzeve lokal dhe kombëtar, duke i kthyer në qendra atraktive të edukimit kulturor. Mbështetje së shkollave të artit tradicional, ku të mësohen instrumentet, vallet, këndimi popullor, si dhe të krijon klasat posaçme në shkolla publike. Këto investime nuk janë vetëm në kulturë, janë investime në ndërgjegjjen kombëtare, në punësim, në zhvillim social dhe në edukat. Inkurajimi i krijimtarisë së re ndër lidhja mes traditës dhe modernitetit. Trashëgimia nuk duhet parë si një kornizë statike. Ajo në vlerë nuk jeton dhe frymëzon të tashmen, prandaj është thelbësore të nxitim artistët bashkëkohor, të krijojmë muzikë të re që përzihen elemente tradicionale me zhanret moderne si pop, jazz, elektronik, rock e tjerë. Të mbështetim projekte fusion që ruajnë esencën e trashëgimisë, por i flasin një gjuhë të kuptueshme për brezat e rinj. Të krijojmë fusha ekspozimi publik për këto krijime, si festivale moderne, konkurse kombëtare, mbështetje për videoklipe me tematikë kulturore e tjerë. Ky përqafimi i kulturës tradicionale brenda gjuhës moderne mbron trashëgiminë nga rresa, pa sakrifikuar për spektakël dhe e bën pjesë të pandashme të jetës së përditshme. Po, zonja Brenda? Faleminderit. Trashëgimia si pasqyrë e shpirtit kombëtar. Trashëgimia kulturore dhe muzikore nuk është thjesht një kujtim i kaluarës. Ajo është shpirti i gjallë i një kombi. Ajo është lidhja që na bashkon me rënjet tona, me historinë dhe me brezat paraardhës. Të kujdesesh për të nuk është një formalitet, është një akt adhëtarimi. Në një botë që ndryshon me shpejtësi dhe ku identitetet shpesh shkrihen në një globalizëm uniform, trashëgimia jonë është ajo që na bën unik, të dallueshëm dhe të respektuar në skenën ndërkombëtare. Ajo është dëshmia se kemi një histori për treguar, një zë për të ngritur dhe një vlerë për të ofruar. Ruajtja e saj është një detyrë ndaj së ardhmen, ndaj brezave që vijnë, të cilët kanë të drejtë të njohin, të jetojnë dhe të ndihen krenar për kulturën e tyre. Trashëgimia nuk është vetëm e gjyshërve tonë. Ajo është frymëzim për të ardhmen, pasuri për kombin dhe mesazh për botën. Të kujdesesh për trashëgimin, do të thotë të kujdesesh për veten si popull, sepse kombi që ruan kulturën e tij, ruan dinjitetin, detyrinë dhe shpirtin e vet. Faleminderit. Faleminderit zonja Brenda. Besoj se ishte mjaftueshëm pra shikues dhe dëgjues të nderuar të podcastit Radio Sibilat e Veriut. Sonte me mua Gëzima Igeren dhe zonjën Brenda Sejdia patët mundësi të ndiqni temën rëndësia e ruajtjes dhe promovimit të trashëgimisë kulturore muzikore shqiptare si pjesë e çmuar e identitetit ton kombëtar. Dhe ky ishte materiali që neve kishim përgatitur për emisionin e sonte. Dërsa tani do jap fjalën zonjës Brenda Sejdia që nëse ka mundësi që të lexoj edhe ndjekësit tanë emrat e tyre dhe komentet e tyre, që sigurisht ose të bëjë thirrje, ndoshta dikush ka dëshirë të kyçet nga shikuesit tanë për të na thënë diçka rreth kësaj teme që folëm sonte. Po, faleminderit zoti Gzim. E përshëndesim dhe falenderojmë mikën tonë të mirë,
Mimoza Hoxha Gastra. Urime i suksesit drejtarët kulturës, mështemi që përmes seriozitetit tuaj shpalosni profesionalisht një horizont ku secili arrin të mësojë apo të marrë ngacmim për të koloktuar më shumë. Faleminderit Moza, suksese ju. Bore se i dje shkoza, mirë mbrëma për ju, stafi mrekullueshëm me Radio Sibila të Veriut, mirë mbrëma për dëgjuesit, urime për emisionin, ju falenderojmë për zemërsisht jeni gjithmonë me ne. Shpresa Zurnaci, një të mirë emision të mbarë, respekt për ju, respekt e gjithë mirat për ju, Mike. Bore Shkoza, shumë mirë, Tori Shkoza, mirë mbrëma stafit dhe dëgjuesve të Radio Sibila të Veriut për emisionin suksese. Suksese e mbarësi për ju. Përshëndesim e falenderojmë të gjithë miqtan që na kanë pëlqyer emisionin, kanë shkruar, na kanë ndjekur. Urojmë gjithçka të bukur për këtë fundjavë e për gjithë tjetër. Po zot Gzim? Unë nuk di nëse do të mund t'i ndjekim të gjitha faqet për t'i shpalosur gjithë miq që na kanë ndjekur dhe sigurisht se do mbetim i bërsh sepse ka shpërndarje tek metaforat tek faqja ime personale dhe edhe tek faqja e Radio Sibila të Veriut dhe edhe shikuesit tanë janë të shpërndarë gjithandej. Nuk e di nëse do të kishit ju të na shtoni diçka zënë. Tim duhet ta them në një tjetër kontekst për këtë shpërndarje në shqiptarëve na dhe në gjithëve, që janë shpërndarë në përbot, por ajo që mund të themi edhe është edhe lajm i mirë, është edhe ndjenjë veçantë, të gjithë janë me shpirt e zemër në Shqipëri, sepse shqiptarët e duan atëun e tyre. Nuk janë shpërndarë, po e them në tjetër kontekst nga atë që e thoni ju. Por ata janë të shpërndarë për arsye objektive tashmë, kjo dihet, por me shpirt e zemër u përcjellim të gjithëve urimet të mira, të kenë shëndet e suksese në familjet e tyre, në punë, çdo aspekt jetësor që ata kanë apo sipërmarrjet e tyre. Faleminderit pjesë asaj. Duke përfshi edhe ju që jetoni për 20 vitesh larg Dheut dhe ju Faleminderit morët fjalën, faleminderit shumë. Kaq bukur shkruani, krijoni, transmetoni çdo gjë të bukur për kombin ton, për etnin ton, për gjithçka që bëhet fjalë në Shqip. Faleminderit, sigurisht se përpjekja jonë shkon për te interesave tona personale dhe ka atë vizionin e përgjithshëm kombëtar të bashkimit të një populli dhe një kombi që t'i jap dritë sa më shumë atij kombi dhe atij populli, qoftë në krijimtari, qoftë përmes valve tona të Radio Sibila të Veriut, të cilën e drejtojmë unë dhe ju, zonja Prenda, dhe me një përkushtim të jashtëzakonshëm përpiqemi të japim dritë edhe përmes kësaj media dhe për këtij podcasti, që përmes edhe audio dhe vizual programit tonë të përcjellim mesazhet tona, të përcjellim njohuritë tona, dijen tonë, vizionin tonë për të përçuar dritë tek kombi ynë. Përpara se ta mbyllun, u bëj thirrje miqve tanë që pjesa më e mirë e tyre janë intelektual, njerëz që i kanë dhënë me shpirt atë Dheut. Në gjithë fushat e jetës kanë punuar me dinjitet, me ndershmëri, kanë sjell pasuri këtij vendit, sepse këtë kulturë për të cilën ne kemi biseduar sonte ne të dy, nuk e kanë bërë as 5, as 7, as 12 veta, por e kanë bërë një kombitor, duke u drejtuar nga drejtues të dinjitetshëm, nga njerëz që kanë transmetuar vlera, por kanë transmetuar sepse ata në shpirtët e tyre i kanë patur të mbjell dhe shoqëruar që i kemi. Dhe unë kërkoj nga ata që për emisionet në vazhdim të sjellin sugjerimet e tyre, të ketë edhe nga ata që ne ti kemi në intervista të cilët kanë se ç'japin. Kemi ne se çfarë mësojmë nga ata. Në qoftë se ata nuk japin nga përvojat e tyre, si do të mësojnë të rinj? Nuk do të udhëhiqemi nga ajo tallavaja siç e thamë edhe më herët, por le të udhëhiqemi nga përvojat më të mira të intelektualëve shqiptarë, pra edhe një herë të atyre që
nga shpirti i tyre, kanë dhënë kaq shumë në ndërtimin e këtij kombi, i kanë dhënë kaq shumë njerëzisë. Por duhet të kuptojmë një gjë tjetër. Sado që t'japin intelektualët, duhet të kuptojmë sa jemi ne të aftë të marrim nga ata. Sepse kjo është e dyanshme. I jep por sa aftësi ke të marrësh. Atëherë ngritja e vetdijes popullore pikërisht nis nga kjo. Po zoti Ksem? Faleminderit zonja Pranda, mesazhi juaj besoj se që përcollet për shikuesit dhe dëgjuesit tanë, por në veçanti për miqtë tanë krijues, është shumë i vlefshëm. Pra një mesazh të tillë unë vazhdimisht edhe u kam përcjellë në për emisione të tjera dhe edhe këtë herë pra po e përcjellim. Jeni të mirëpritur miq të nderuar. Ky podcast, Paqja e Radio Sibilave të Veriut, është pikërisht ai zëri i shkrimtarëve, krijuesve, publicistëve. Pra është ajo mundësia juaj që ju të vini, të paraqiteni, të prezantoni krijimtarinë tuaj, sukseset tuaja, dhe ne ju mirëpresim me shumë kënaqësi. Pra është një mundësi e mrekullueshme për ju të gjithë krijuesit e artit dhe të letrave shqipe për të ofruar tema edhe për emisionet tona. Dhe jeni të mirëpritur. Sigurisht se do të ndaheni të kënaqur dhe do të trajtoheni në mënyrën më korrekte të mundshme. Ne ju mirëpresim në emisionet tona dhe sigurisht se ky fillim vjeshte është pra hapi i parë i programeve tona në sezonin e dytë, ku ne do të vazhdojmë në vazhdimsi të prezantojmë kulturën, letërsinë, artin dhe të gjitha pjesët e këtij sektori pra të kulturës. Zonë Pranda, nëse keni diçka të thoni apo kemi edhe ndonjë dëgjues apo ndonjë koment diçka? Nuk kemi ndonjë koment, edhe një herë i përshëndes me shpirt të gjithë djegësit tanë, komentuesit, ata që kanë pëlqyer. Ju urojmë shëndet e mbarësi, një mbrëmje të këndshme, një fundjavë të mrekullueshme, pra njerëzve tyre të dashur, paqen, shëndet e suksese, miru ta pofshim në emisionet e tjera. Gjithmonë, me shpresën që do takojmë njerëz që posedojnë vlera dhe gjithë shpirtin e tyre të vlerave tua përcjellin brezave. Natën e mirë. Faleminderit zonja Pranda, faleminderit për kohën që ndat ju dhe faleminderit për gjithë ata që na kanë ndjekur. Pra jemi përmes emisionit të Radio Sibilat e Veriut që folëm për trashëgiminë kulturore shqiptare dhe ju mirëpresim në emisionet tona të ardhshme. Një natë të mirë dhe të qetë për ju shikues dhe dëgjues të Radio Sibilave të Veriut dhe podcastit ton, pra nga unë Gëzima Igeraj dhe zonja Pranda Sejdia. Natën